Hello Oynayers, mirë së kësit në kanalën tem, unë e Valdrini dhe pra sënë Alexi, me në vidit të rejë, këtë me Donatin, me Kidin, me Leonorin, përshëndetje për ju Oynayers. Përshëndetje. Përshëndetje. Edhe pra Oynayers, tash sot jena një jotin e 5 milion euro në gardës më të të gëto peshër, do me thonë që tjetë 5 milion euro vë bablok, s'ki qka këtë. Veqo? Veq, okej pra Oynayers, veq të bëjnë një setting shpejt edhe këthejmë. Ok, pra, tash që nëjna gati, më mshiv, kështu që ik që atje, heku, shko posht, që rrëtëm, mështë nga bani spektet, shko lajë unë aty. Edhe pra njerëz, unë jëm gati me gjithë donatin, më mshiv, kunder kidit, edhe, opa, jëm glitch. Aden, unë jëm regullaj. Hajde, donati. Ju, ale. Ok. Leonor. Kalen, që këmë të isha të bardha? Ej, pëse pojnë derë për këto për mas. Qile në ollë. Mos e vroj. Pes më vroj, se ka. Po zhise, sa do që ka njësë më duket. Po më në kohë të ullina. Live. Qa se më gjipë, re? Qa e kam i mytë njerë në këmë të ike mos e vroj. Oh my god, më ka shkel për mi. Që këmë të isha të bërë, më ka shkel për mi. Po cilë se duhet njëti nga duhet bërda. Mu... Yes, jeni duhet bërda. Aaaaaa! Pse më brave! U e pa mërë njërë të? Unë e karrik kesh. Karrik? Bëdala. Okej, praj nga gati edhe qa këna marrë vesh, është që Leonori e ka bo spektejt ku pëm shefet dënati, kështu që këjt hashtag Leonori Legjani, sepse nga ka bërë hile, nga ka prejnë bes, edhe qëtu në gjakuzi t'i kone njëve pak pare. Hajdo njëm gati, nësini ju hajdini. A një gati ju, po a? Po gati tim. Okej. Hajde. Okej. Njëri. O, s'pële alët. Okej. Unë e pedi gujë. Please come again. Ja a? Oh my god! Kumë... Enough of you mumbo jumbo. Enough of your troller. Sparta! Okej, s'kom ide njerëz. Asone s'kom ide ku jenë. Ku a një gjyët në ja? Jo, pasha një ala. A kem bilingat në njoni. M'keni në shkel një ty tërë. A, bibek, hej, qaj me e se më gjime ti, bës këqyri pu, e, mëzën balkan mëre. Oh my god. Hej, të va përma, së retard. Mëzë gjime e se më gjie, bal. Mëzë të ojlë të të rële, qu, qënë. Oh my god, ku ju një? Okej, gjoki dun. No, kid. U. Kuka. E, a një bu topat biljardit nëse një bu ka zëmë, shkojt më shrejf në? Ju valojnë. Une po. A një shko pra më shrejfur dika tjetër. Sa mërë, jo, s'ka nevoja vlo. U një mbu, diska me më ditë. Sa nevoja nuk jam. No way. The one and only. Ku je këtë, shusho? Jo. Qaj, jo. Shuj, në, shuj. Ha ha ha! Në mërë? Ha ha! A, s'po ka mërë. Oh my god! Nuk ka qëton. Oj, penalti! Kid, a një hen të vla, e nata posht. Nata posht? Jop! Kid! E qaj jo, kid! A, s'pire katrura? Katrur! Aha! Nice, kid! O, bashkë mbi mua, pasha Allah! Nalt, njështë që për qëna! Nuk është? Gjata, do të fund, do të fund! Këtë dhe gjarda të sekunda, këtë. Përsa. Bad boys, pa që këtë të duhet? Unë përshër një barë, përsa që të? Një barë dë pije, duke shu ka këtëm për mimi, e? Po të pije, pije, o? Unë. Po zhuj në gjam, retard! Po shra qaj më rana në gjam. Dong! Për pak miron kërë kidit. O, diqka qëtua.
Ne bağırdı bu? Hayır, Polybris bak. He? Cat. Oh my god. Cat. Poğucuk uyuyla. No way. Ja, se sem na zin kurta ne. Ben ne diyet meydan ku. Ey. Hadi taş. Diyem lan akhina bir cesta. Ey, mazin iniyor, mazin istiyom gati. Me dol mi niyer, okey. Okey, nade bre, oy lop, ey. Oh fuck, kam hek apı, hırı yu. Advina. Oh, pahir ecu da hum stiyat advete. Okey, mona ni medal. Hadi, Leonard. Ti fuca çıkmayın ha, önde abinin. Hay tatu. Abi da ne impossible ayo. Hinta. Fotoğraf. Up, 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 up. Yes, yes, perfune yes, baby, perfune, baby. Perfune, baby. Perfune, baby. Up, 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 perfune, up. Perfune, up. Perfune, up. Sigurd te oban, sigurd. Ej, mas më gjuj për mi, apo nin? Tvar, vaden, tvar, uj për mi anje uj. Është i libri i hodhi i drunit kja. Libri i hodhi, very nice. Qa mi thonë asoj? Libri. Dros. Dros, më së pa hiri. Shit, bre! Ta fëridhër bre, mi për një anije. Dona, t'hajl shë. Jo ne jëmë të në shurë që s'di so. Oh my god, Dona. Ska ma gënë, që i sportë, për punë mi e. Dhe që shala të si në rarën, në rarën tje kej. Dona. Nëse në rarën, në i kalzoni. Dona, pjake fëtre? Shëm nuj, pasha një avan. Hajde, pet. Unë e di. Unë e di. E pëse shkove që anej, pra këta për mas, ku shkove? Ja, që ke qenë katë, dy, të averë, se në s'po vëdem. Që që anej në shkove? Ej, o, pëtë në gardë, është dre poshtë. O, Leonor i Legjani. Ja, verë, s'po dene. Së dykur është. O, ma së më lëpë në qështë. Ej. No. E gjeti. Ka i mikri. Sin 4 është të top. Aha. Leonor, në në mjek mu. Ej, mas jeni më shëf shumë mirë, ka sa në në cuvin katë jeni, at least. Hajde, jina te ju, te, Leonor leke mu. A i kam që? Jo, të rrë. A i kam që? A i kam që? Po, po. Hajde, hajde qështu. Dhe që ka zonë ku jena, dhe pak, qështu? A i të më po, hajde qështu. Ku jeni dhe mu? Ta shina, jina te bari. Diku pina të cene. Dhe me thonë poshtë. Okej, diçka qështu jenë bu. Ate vani njaj të kovin o vlo, zbëm vishajt valam. Peshom, peshom, peshom. Ku? A është mërë nërko uq? Si nërko uq, mu të e kovin. Ku e në? Ej, o borë së mund është me, nuk mund është me ypti mi banak, si si e kërkurshë. O, qëtu jonë, valam. Ej, u s'ka me kërë. Where the f*** are they? Ej, te piano, te piano. Të shena te piano në fillim. Te ajo, te ajo biljard në fillim atë, okej? Biljard, ha, po. Mama, më si këshërë se s'jena asë, jo. Mama, më shish, o, më si përsh basat e muzikës. Ej, kid. Kid, kësherë qëfar filmi që dhe në televizor i fort? Pi? Në televizor, qëfar filmi fort? Për vidi televizori, apu valon. A mi shë? Ej, jom bo di qka invisible, hello? Ja, sina invisible, valon sina invisible. E qka e shka invisible? Valon sina invisible. Valon sina invisible. Qa? Jena, tamon. Qere vod, qka për mi biljardo, qka për mi biljardo? Pa? Qo një katë më nalë, gjithë më shë, qe, pëtan Leonur në spëtë... Po ta një me Leonurin. Një katë më nalë tje, a? Një katë për bashkë për mi biljardë. Që e ku në losiri biljardës për mi të. E që është për nashë një upi poshtit?
Final to Shears. I'm going over for me. She needs any hole and talk. Cool, pass. Oh my god, kid. Invisible. Going over for me. Çember, okay. Valonsim viz. Valonsim viz. Bunu bir çöp git. Şöyle burtu livritim. Şöyle. Nisan izi hul. Boşa, paper, bu izi. Ya, bunu bir şart edir. Sonunu met po. Bunu karri. Bezi ye përmu. Ya, sure zysh, nuk di që kam bo. Okej, okay, unë jam ready. Kështu që... Unë jo. Pam se, pa që shtu. E, më ka qit noj. Mi, donor. Më ka qit noj, man. Zip se. Soban. Mu më harët. Okej. Çish me hyrë bërë. Onë jam perfect. Hypa, hypa, hypa. Hajde, e gotë të rëdënat. Gotë. Hajde, ku i Leonor. Qani e zon? Boom, headshot. Po, mëse rëkarikën, mëse gjëna. A, të unë e push, që s'po vjen kërkush. Më kanë lënë vetë. Boom, headshot. Mumbo jumbo. Mumbo jumbo. A për shumë, me sferim për jopoj, hajta një mu, oj, shumë a rrugën. Pëpëp, pëpëp, pëpëp. What you gonna do? Hajta një mërë e mu, pusht, ej. Pusht jena? Ejt, pusht. No, qa të kupi. Come to papa. E shala si një ranëj. Qërë ashtë në rapet. E, budalo. Ej, he ka shotgun, që të pa kopja si sande pa gjidje, ej. Jo, ma ozhi, nuk jam aty. Qa të jam DK, pa si jam që aty. U kno që atë këshirë të këtë orë në vërë televizora. Ku është mësë me të vengua? Me tonë televizora? Se po orë i vala? What? Së pa foli. Orë e dhejtë sa hypë. Maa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 
geldi. Oh my god, dana. Aldın lan şu zona. Yo, mızga bu. Sen aldın zona, aldın şu. Poş mu yaka? Kajt nalte, qa pje, unë pje liki. Kajt nalte, duke kur më kajtu a përmi të shu, përmi s'ke. Halë, shë zona? Shë zona? Ota! Op, shte ka që gotë! Kajt muzikën në parë, unë pja bëj. O, shë! Dik! No! Aaaaaaah! Okej, pra njërë, s'ka që këllit e për sot, nësë ka me qëra të arë bërë, shumë like, edhe pra që jemi në video në rallës. Tung tung! Tung tung! Tung tung!